Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku takuam përsëri në lëndën e edukimit fizik, sport edhe shëndet. Klasa e 6 sot do të zhvillojmë temën veprimtaria fizike dhe matja e pulsit. Rezultatet e të nxënit në fund të kësaj ore mësimi, ju do të jeni në gjendje të kryeni matjen e pulsit në gjendje qetësie dhe gjatë një aktiviteti. Të përsëritni matjet për të treguar vërtetësinë e provave. Të diskutoni si i përsërisin matjet shkencëtarët për vërtetuar saktësinë, të argumentoni dhe të nxirrni përfundime me vërtetësinë e provave të kryera. Fjalë kyç që përmbledhin këtë mësim: matje pulsit, prova, aktivitet fizik, organe, mos funksionim. Njohurim mbi pulsin. Pulsi paraqet shprehjen e punës së zemrës në arteritë periferike. Mesatarja e rrahjeve të zemrës në minutë për një njeri është 60 deri 100 rrahje. Pulsi është i rregullt kur intervali i goditjeve është i njëjtë. Shpejtësi e rrahjeve të zemrës ndryshon si rezultati i aktivitetit fizik, ndaj sigurisë dhe përgjigjeve emocionale. Shkalla e pushimit të zemrës i referohet shkallës së zemrës kur një person është i relaksuar. Një rrahje zemre e pa rregullt quhet aritmi, e cila sigurisht që nuk është e njëjtë me një puls të çrregullt. Pra kujtojmë se pulsi normal për një person ulur në gjendje qetësie është 60 deri 80 për minutë, por duhet pasur parasysh që çdo kush është i ndryshëm nga njëri tjetri dhe mund të ketë përjashtime. Ka raste që pulsi bie 90 ose shkon mbi 100. Nuk duhet alarmuar, por sigurisht duhet vajtur tek mjeku për të marrë ndihmën e tij. Në këtë mësim, ju do të parashikoni ashtu si shkencëtarët, pastaj do të provoni nëse parashikimi juaj ishte i saktë. Çfarë ndodh me pulsin kur ti kryen ushtrime fizike? Përpilo një parashikim rreth ndryshimit të ritmit të pulsit, do të rritet apo do të ulet? Mund të provoni në kushtet e shtëpisë duke ecur me shpejtësi, ose vrapuar lehtë, ose duke bërë ushtrime të ndryshme. Të dhëna do t'i shënoni tek një tabel. Pra, ju parashikuat se kur kryeni ushtrime fizike, ritmi i pulsit rritet apo ulet? Parashikimi dhe vëzhgimi. Ju si shkencëtar keni bërë parashikimin tuaj, por që ta provosh parashikimin, duhet vëzhgimi. Masni pulsin para dhe pas ushtrimeve fizike. Provën mund ta bëni me motrën ose vëllain tuaj. Prova duhet të jenë të njëjtë për secilin. Si mund të jemi të sigurt se prova jonë është e drejtë? Për të bindur që prova jonë është e drejtë, duhen par faktorët: ritmi i pulsit dhe veprimtaria fizike. Gjithashtu duhet bërë krahasimi para dhe pas veprimtarisë. Si do të masim pulsin e secilit para ushtrimeve fizike dhe pasi ne kryejmë ato? Pra shikojmë si e matim ato. Janë dy mënyra. E para, vendos një kishtrind ose mbi arterin radiale në kyçin e dorës, dhe mënyra e dytë mbi atë karotike në qafë. Do numëroni rrahjet për 60 sekonda dhe kjo është vlera juaj e pulsit në qetësi. Por për më komod, mund ta bëni këto edhe për 15 sekonda dhe atë vlerë pastaj ta shumëzoni me 4. Pulsi duhet matur kur personi është në gjendje qetësie. Ritmi i pulsit në këtë rast tregon numrin e rrahjeve të zemrës për minutë. Si është më mirë, ulur apo në këmbë të matit pulsi? Matja e pulsit në gjendje qetësie është lehtësisht e menaxhueshme, por është më e vështirë kur je duke kryer një veprimtari fizike. A është i saktë parashikimi juaj? Po, sepse pas veprimtarisë fizike, pulsi i gjithë secilit është të rritur dhe ju e vërtetuat këtë. Pse ndodhi kjo? Çfarë dini për funksionin e zemrës? Shpjegimi i rezultateve është faza e fundit që çdo shkencëtar ndërmerr në një studim shkencor. Shpjegimi bazohet në çfarë ato gjejnë. Në prova, thamësi për që gjatë veprimtarisë fizike pulsi rritet. Pse? Sepse sa më shumë veprimtari fizike të bëjnë, aq më shumë gjak i nevojitet muskujve të këmbëve tuaja apo të krahëve varet nga veprimtaria që po kryeni. Kjo do të thotë se zemrës i duhet pra të punojë më fort dhe më shpejt. Zemra është një pomë, ndërkohë që ne kryejmë veprimtari fizike, ajo furnizon muskujt tanë të cilët kanë nevojë tani për më shumë gjak.
Kuriozitet për paracetën mbyllim të emën A e dini se zemre njeriu të rreth 100.000 herë në ditë? Në qovë se te do të mund kryoni një litar duke përdorur arteriet, kapilarë dhe venat e një të rrituri, gjatë sy e tyre do të shkon të 100.000 kilometra. A e dini, më interesantja është, që kapilarët që janë enët më të vogla të gjaku do të përbonin 80% të këti litarit të gjatë. Perimetri tokës është rreth 20.000 kilometra. Kjo do të thotë që gjatësienve të gjaku të njeriut është rreth 2.5 herë me madhe se sa perimetri i tokës. Dhe përndaria që do të mbështesi këtë mësim. Bilodhja është nga kërkesa e tepër që merë trupi gjatë kryerjes së dhe përndarisë fizike, të cilën ne e kemi zhvilluar edhe si temë për para. Që ta lidhe me temën e sotme për pulsin. Kur ne kemi mbilodhje, jemi ushtruar shumë të tepër se ç'duhet. Çfarë do bëhet me pulsin? Do rritet, do ulet, si do jetë ndryshu shmëdhëria e tia? Ju lutem, kjo dojtë veprimtaria për herën tjetër që do të mbështesi këtë mësim. Ju faleminderit për vëmendjen, miru pafshim, erën e ardhshme.